السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم احفظ اندريم صلوات وسلامة بين غامير صلى الله عليه وسلم. أدينت ليش ضليمي مس فاليا سبس كوبة الأمازي وفاليا سنامازي تناطس نوك كي من دوسي قرشت شفا ديسا بري جلوة شبوين ضليمي مس نامازي تفارس إذا تي ولنطار تناطس يبرنغا بوزيتا Namazi farz është më i madh dhe më i lutur Allah, po për shkak të rrethonave dhe situatave. Në namazet farz thrasin njerëzit e zonin për namaz farz. Në namaz natë thret Zoti, ditë për ditë pa ezan. 1. E dyta. Në namazet e rregullta thirret 5 herë ezani dhe e nin njerëzit. Në namazin e natës nuk thirret ezani për tani, se cili e nin në zemrën e ti. Ka ndjenja dhe emocione për të qumë me falë namazin e natës. 3. Namazet obligative farzet i falin një numër i madh i besimtarve. Namazin e natës e falin numër i veçant i besimtarve, atyre që i zgjedh Allahu dhu gjelal. 4. Në namazet obligative, njerëzit thirën me hajja ala salah, e janë në namaz. Në namazin e natës, thirën njerëzit duke thonë, a ka kush kërkon diçka që t'i japë ati. Kjo për me në nëzit mua dhe ty që farzin po se po, është i madhë të Allah, o shërlin e ka të madhë. A ma shifne qëfar specifike, qëfar veqërije ka namazin e natës. Ke parasysh këtë këshilë, dhe mos për to që të qohësh natën të falisht namaz për Allahun dhe Gjelal, si dhe mos tani në 10-in e fundit Ramazanit, ku mundësia për të fitu natën e kadrit është edhe ma e madhe. Allahun e mbush zemët me iman, dhe në ndihmoft neve që të jemi për atyre që i kryin 5 obligimet e ditës, po plus edhe kujdesen që mu falë dhe natën. Allahun e allëzoft ka khejri dhe ka e mbara. Zotish për lepë, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.